Ke mikrofon. Nderuar kryetare, nderuar koleg deputet. Baza e këtij parlamenti e çdo demokracie është vota e lirë. Dhunimi që i bëhet votës lirë, mos garantimi i zgjedhjeve lira dhe të ndershme, dominimi interesave politike dhe klanore në çdo proces zgjedhor ka bërë që të kemi deformim të jashtëzakonshëm edhe në debatin ton politik dhe në qëllimet tona politike. Pa dyshim që fati i Komisionit Reformës Zgjedhore u paracaktua që në datën 21 shtator, kur majoranca votoi se kush është opozita dhe si duhet drejtuar komisioni. Duke shmangur atë që ishte në thelb marrëveshja me OSBE-n që në vitin 2002-2003. Gjithë përfshirje dhe bashkëkryesim me drejtën e vetos, ndërmjet pozitës dhe opozitës. Dhe fati dihet kur qëndrimet janë të njëanshme dhe politike. Dhe nuk është shaka e fundit, është shaka që bëhet për më shumë se 2 vjet në mos funksionimin e këtij komisioni. Dhe duket që nga opinionet që hidhet s'ka as më shumë as më pak po të njëjtin qëndrim, atëherë çfarë pengon për ta bërë reformën zgjedhore? Ne duhet bazuar mbi atë marrëveshje të dakordsuar me OSBE-n e para të rikthejmë mundësinë e koalicioneve parazgjedhore si një mundësi për zhvilluar pluralizmin jo vetëm për grupet caktuara politike, por për çdo forcë tre politike. E dyta që është e domosdoshme është të kthejmë kushtetutshmërinë në parlament. Qytetarët votojnë deputetët nëpërmjet listave të hapura. E treta mos qajmë sot për 2008-ën, por të kishim mend edhe në 2008-ën kur e bëmë. Mos flasim vetëm sot për listat e hapura, por sa herë kemi pas nevojë ta bëjmë prej vitesh me radhë. Për më tepër, diaspora e di më mirë se kushdo tjetër dhe çdo lloj drafti që bie një palë apo një palë tjetër si duhet votojë dhe çfarë duhet bëjë. Dhe ato e kanë paraqitur versionin e tyre të Kuvendit të Shqipërisë. Ne vetëm e kemi mbështetur si deputet. Për më tepër, ajo që është e rëndësishme, nderuar koleg deputet, është kush vjedh zgjedhjet. Kush intimidon votuesit? Duhet përgjigjet si deputet apo parti politike përballë ligjit dhe nuk mundet të qeverisimi nga deputet apo qeverisje që burojnë nga këta deputet që kanë vjedhur apo kanë intimiduar në procesin zgjedhor. Prandaj është e domosdoshme që konsensusin për reformën zgjedhore ta shikojmë si element primar të domosdoshëm për të kthyer parlamentin binar kushtetues, për të pasur drejtën e votës diaspora dhe për të zhvilluar pluralizmin në Shqipëri. Nuk mundet që ne të ecim me marrëdhënie të njëanshme, duhet që të kemi marrëdhënien pozit dhe opozit. Dhe çdo diskutim nuk bëhet më në parlament, por duhet të ishte marrë në një përfundim përbashkët në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Përndryshe ky komision ka funksionuar kot dhe pas një lloj qëllimi. Prandaj kryetare, kjo duhet të jetë tema më e rëndësishme sot për ta gjetur atë konsensus për t'i marrë një nga një të gjitha vërejtje, ose bëjo dirit, por dhe ato të cilët janë shqetësim për shoqërinë shqiptare, për të ndërtuar një parlament i cili buron nga vota e lirë dhe buron nga vota e qytetarve dhe jo nga pazaret apo dëshirat e kryetarëve të partive. Zonja Spiropali.